Kreu i Endit Regulator të Energjisë në një intervistë për Vision Plus ka sqaruar vendimin për rritjen e çmimit për abonentët familjar. Petrit Ameti argumentoi pse vendimarrja e Endit ishte në përputhje të plot me çmimin që propozoi qeveria. Pse është kjo? Motamos ishte ta qeveria. Qeveria nuk është se e tha thjesht nga vetja vet. Ne kemi pasur një dialog shumë të gjatë me qeverinë dhe propozimi që është bërë natyrisht ka pasur edhe si thuash atë opinionin ton, çmimi 42 nuk ka ardhur si një propozim pa asnjë bazë. Çmimi 42 ka ardhur si një mesatarizim i çmimit të importit që është bërë këto kohë. Është marrë një shifër e cila është më e arsyeshme nga të gjithë vlerat e importit që është bërë deri tani. Sipas Endit, sasia prej 800 kWh është energji e mjaftueshme për një familje gjatë një muaji. Bazuar në analiza, vetëm 5% e abonentëve thot Endi do të preken nga rritja e çmimit. Por 7 vite më parë, kur u hoqën fashat e energjisë, ky institucion argumentonte se ato linin vend për abuzim. Por pse rikthimi fashave këtë vit nuk e mbart sërish këtë shqetësim? 300 kWh që ka qenë atko është një sasi energji elektrike e cila është jo relativisht, por është goxha e vogël për aktivitetin e një familje. Ndërsa 800 kWh është një sasi energjisë elektrike që në mendimin ton është e mjaftueshme për të kryer aktivitetin familjar. Natyrisht, nga ajo kohë dhe deri tash janë zhvilluar edhe disa investime në operatorin e sistemit shpëndarës, siç janë vendosja e masave inteligjent, mënyra e leximit nuk është më ajo që ka qenë. Ja lezime të cilat transmetohen me njëherë në sistemin e bilingut në OSHE. Natyrisht, kjo kërkon një disiplinë shumë rigoroze edhe nga kompania e shpërndarës për të respektuar datat e lezimit. Por a do të hiqet fasha apo do të ulet çmimi i energjisë për vitin e ardhshëm? Jemi shumë shpejt të themi se çdo ndodhi mbas 31 dhjetore, sepse ju e dini që në Shqipëri ka shumë situata probabilitare që lidhen edhe me prurjet në kaskadat e lumit, kryesisht në lumin Drin. Nëse situata hidrike dhe situata është e përmirësuar, natyrisht kjo do të çojë në radhë të parë në heqjen e fashës edhe në kthimin atë situatën më pas në lidhje me çmimet. Sipas parashikimeve, ky dimër do të jetë me rreshje, çka krijon pritshmëri për ulje të varësisë nga importi, me çmime që mesatarisht parashikohet të jenë për vitin 2023 në 550 euro për megavator.